Pamjet që po ndiqni janë ekskluzive të siguruar nga ABC News. Video paraqet veprimet e dy autorëve të dyshuar për vrasjen e Memli Begallës e ndodhur më 14 shkurt në zonën e Ish-Bllokut në Tiranë. Siç duket dhe nga pamjet e fiksuara nga kamerat e sigurisë, viktima mbërri në hyrje të tunelit, i cili ndodhet në rrugën Nikola Tupe, pikërisht në orën 20:39 minuta e 10 sekonda. Vetëm 20 sekonda më vonë, shfaqen dy vrasësi të veshur me xhupa e kapuça të zinj. Si profesionistë të vërtet, autorët ndjekin viktimën nga pas. Vrasja u krye me një plumb në kokë, poshtë banesës së Begallës, pranë automjetit të tij. Aq perfekte ishte vrasja 64 vjeçarit, saqë edhe këta dy të rinj, që u gjendën rastësisht në vendin e ngjarjes, nuk kuptuan që sapo kishte ndodhur një krim. Policia është vënë në ndjekje të dy autorëve që ishin fiksuar nga kamerat e sigurisë, të cilët janë me gjatësi rreth 1.8 metra. ABC News ka mësuar se ekzekutorët u larguan nga vendi i ngjarjes me një automjet tip BMW ngjyrë zezë. Gjithashtu është filmuar edhe momenti i hipjes së autorëve në makinë, ndërsa grupi hetimor e ka të pamundur të identifikojë targat e saj. Vrasja Memli, aferim Begalla, sipas policisë dyshohet të jetë kryer për shkak të borxheve të pashlyera që viktima i kishte personave të tretë. Debitet 64 vjeçarit shkojnë deri në 90.000 euro, pasi kishte krijuar disa kompani fantazëm ku dhe ishte dënuar nga gjykata. Për ngjarjen e rënd u ndaluan 10 persona, por pas marrjes në pyetje nga uniformat blu u lanë të lirë.